Kemi tani meselen e gruas shtatëzënë ose gruas gjidhënëse. A do futen te kategoria të sëmurëve të cilët do agjërojnë më vonë, apo te kategoria atyre njerëzve të cilët nuk e kanë detyrë agjërimin, por do shpaguajnë. Kjo është, më thënë, një meselë që dietarët kanë rënë kontradikt me njëri tjetrin. Ata të cilët kemi një mendim që thotë se nëse femra ka frikë për vetë, femra shtatëzënë ose ajo gjidhënëse ka frikë, thotë, për veten e saj ose ndoshta për fëmijën e saj, Abdullah ibn Umeri dhe Abdullah ibn Abasi kanë thënë se ajo nuk e ka detyrë të agjëroj dhe duhet të shpaguaj. Nuk ka nevojë të agjëroj më pas. Masi fëmijës nuk i jep më gji, ose masi ka lindur fëmija, pra nuk e ke më detyrë thotë të agjëroj kaza. Ky është mendimi i kujt? I Abdullah ibn Umeri dhe Abdullah ibn Abbasit prej selefëve. Po ashtu kemi mendimin e kundërt që e ka Imam Ebu Hanife, Imam Hasan el Basriu prej tabiinve dhe plot prej të tjerëve, të cilët mendojnë se nëse femra shtatëzënë ka frikë për vetë vetën e vetë, ose për fëmijën e vetë, nuk është rëndësishme, ajo duhet të, pra, për momentin nuk agjëron, nuk e ka detyrë, dhe duhet pa tjetër të agjëroj kaza, dhe nuk shpaguan. Nuk duhet të shpaguaj. Ky është mendimi dytë. Kemi një mendim të tretë që ka Imam Shafiu dhe Imam Ahmedi. Dhe ky është mendimi, dhe më thënë që kanë shumë një dietarë të tjerë, nëse femra ka frikë vetëm për fëmijën e saj, dhe jo për vetë vetën e vetë, ajo thot duhet të agjëroj kaza dhe duhet të shpaguaj në të njëjtën kohë. Bashkim mes dy mendimeve të para. A nëse femra ka frikë vetëm për vetë vetën e saj, ose në raset të tjera për vetë vetën dhe për fëmijën, se mos dëmtohet vetë vetëja edhe fëmija bashkë, ajo duhet të agjëroj kaza, pra nuk e qënë çështjen tek shpagimi. Tani, cilën nga këto tre mendime është më saktë? Shumica e ulemave kanë shku, kanë bërë kijas faktikisht. Hasani Basriu, kër e kanë pytë për çështjen e gruas shtatëzënë dhe gruas gjidhënëse, kur ka frikë për vetë vetën e saj, ka frikë dhe për fëmijën e saj, ka thonë, e ku ka sëmundje më të madhe se kjo, duke që, pra e ka llogaritur tek sëmundja. Dhe duke qenë se është pjesë e sëmundjes, i kanë bërë kijas, analogji që do të thotë mi fjalë, kjo duhet të agjëroj më pas. Mirë po, çfarë përgjigje i jepet njerëzve të thjeshtë, të cilët nuk i logjikojnë mirë ose nuk arrin të ta marrin informacionin të plot, aq më tepër mënyrën e argumentimit? Atëherë ajo shikohet çështja në formën e lehtësimit. Nëse e shikon që është më lehtë rrethana se ku ajo femër jeton, qof shtatëzën apo qof gjidhënëse, është më e lehtë për të shpaguaj dhe mos agjëroj më vonë, siç ndodh për shembull për momentin nuk agjëron sepse është shtatëzën. Më vonë pastaj nuk vitin e dytë nuk agjëron sepse është gjidhënëse. Atëherë mbeten dy Ramazane asaj, i bjen që të agjëroj kaza, mund të jetë vështirë për të, dy vite. Pra bashkohet Ramazani i tanishëm Ramazanin tjetër dhe mund të kapi dhe Ramazani i tretë. Atëherë duke qenë se është ngarkesë për të, ndoshta është më mirë që të jepet çështja e lehtësimit, më mirë të shpaguaj dhe nuk agjëron më kaza dhe është më lehtë. A nëse bëhet fjalë për çështje ditësh, atëherë është më mirë të agjëroj kaza sikur është mendimi tjetër i qiyasit, se sa do të thonë të shpaguaj.